Distanca e fshatrave me qytetin po ngushtohet gjithnjë më shumë. Rasti Gjyerinës është vetëm një nga dëshmit. Kështu shprehet kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli teksa ka inspektuar punimet në këtë territor. Ndërhyrja në 2.7 kilometra rrugë prej bypassit deri në qendër të fshatit është në proces për të përfunduar brenda pak ditësh. Rehabilitimi i qendrës së fshatit që përfshin restaurimet e nevojshme, ndriçimin dhe gjelbrimin është gjithashtu pjesë e këtij projekti, të mundësuar nga fondi i Bashkisë së Vlorës. Shikoni, jemi në rrugën e Gjyerinës, në këtë segment rrugor që ka qenë një nga kërkesat kryesore të komunitetit të kësaj zone, për ta investuar dhe për ta asfaltuar. Një rrugë që ishte shndruar në një gangren dhe një nga problemet kryesore të komunitetit, sot fal investimit që do të realizohet 100% me fondet e Bashkisë së Vlorës, do të përfundoj brenda 10 ditësh ky aks rrugor kaq i rëndësishëm, që nga pjesa e lidhjes së këtij segmenti rrugor me autostradën dhe do të vazhdoj deri në qendër të fshatit Gjyerinë. Është një investim i shumëpritur nga banorët e komunitetit, është një investim që e kishim diskutuar shpesh në takimet që kemi pasur me ta, sidomos me ata që bëjnë biznes nga Vlora në Gjyerinë dhe bëjnë dhe pjesën e jetës së tyre kanë organizuar për të qëndruar një pjesë të punëve të tyre duke i lidhur me zonën e Gjyerinës. Themi që sot kemi një premtim të mbajtur, një investim që ka vlerën e 250 milion lekëve të vjetra dhe që është tërësisht me buxhetin e Bashkisë Vlorës. Kryeplaku nuk na u afrua sot në këtë takim të sotshëm sepse ishte në një punë në qytet. Megjithatë, shtrimi i rrugës është ajo që do ta bëjë që të ndjehen mirë, jo vetëm ai që ka qenë nga lobuesit kryesor për realizimin e kësaj rruge, por për gjithë banorët e këtij komuniteti kaq afër qytetit. Ndërkaq banorët kanë falendëruar kryetarin e Bashkisë së Vlorës për këtë investim. Me ritmet që kemi vazhduar, brenda 10 ditëve e përfundojmë komplet si segment. Deri brenda kësaj jave do mbarojmë pjesën e parë, do të ndajmë në dy segmente, deri tek kilometri 1200, e mbyllim këtë javë. Edhe me binder, pastaj javës tjetër fillojmë segmentin e dytë, binder, pastaj hedhim tapetin komplet e rrugën. Okej, okay, javë tjetër, javë tjetër të Bashkisë kemi diskutuar atë pjesën që në qendër të fshatit të bëjmë një rregullim më të mirë dhe më cilësor për gjithë ato kanalet që ata kanë pasur problem në qendër, atë kanalet mundësisht i realizojmë me beton nga të dy anët, në mënyrë që mos të ngelen dhe mos të bllokohen, siç ka ndodhur vit pas viti dhe ne detyrohemi që të vim të pastrojmë. Edhe pjesën e qendrës ta rehabilitojmë duke sjellë disa njësi ndriçimi që kemi diskutuar në zyrën urbanistikës në bashki. Unë ju uroj suksese, ju uroj punë të mbarë dhe shpresoj që sa më shpejt premtimi që i kemi dhënë komunitetit të Gjyerinës të bëhet një premtim i mbajtur dhe rruga e asfaltuar të jetë cilësi e lartë për jetën dhe një vlerë shtuar për jetën e banorëve. Është një premtim që do ta mbajmë. Okay. Ne nderojmë bashkinë, është një arritje e madhe për fshatin tonë. Ky është një investim 100% i bashkisë, është një kërkesa jonë, kërkesa ime, kërkesa e kryeplakut dhe falenderoj kryetarin e bashkisë që arriti sot që të na bëjë rrugën. Faleminderit. Drita se ujti kemi vetë. Ka i doni juve? Po, rrugën edhe drita të këto, absolutisht, të tjera ti kemi vetë, në jemi në fshatë. Faleminderit, rrofshi.